10 ditë që i parë i muajit shtator është shoqëruar me temperaturat e larta duke bërë që plazhi i Durrësit të jetë i mbushur me pushues. Numri më i lartë i vizitorëve gjatë kësaj periudhe është nga Kosova. Ata tregojnë se prej vitesh i kalojnë pushimet në Durrës, megjithëse të rreqin vëmendjen e operatorëve turistik për çmimet. Këtë vit ka më pak pushues. Jeni të kënaqur? Po të kënaqur jem. Si janë çmimet? Çmimet Allahi bash, bash, mirë shtrenjë. Hecë si kanë liru. Janë shtrenjë? Po normal. Janë shtrenjë të çmimet? Të mesme. Të mesme, nuk e nashtë të rajtë ashtë të dira. Se keni zgjedhur të pushoni në Shqipëri? Po për harrim Shqipërisë. Është më mirë këtë vit apo më keq? Po vendi vëllazër, Kosova, Shqipëria vëllazër, një. Si është këtë vit, më mirë apo më keq? Ja, më adaptos. Po pse? Pushu s'ka, për shkak Covidit. Ju nuk trembeni nga Covidi? Po trembe, po shamë vë, po do të pak më pushu. Si po e duket? Mirë, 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 faleminderit, mirë shumë. Çmimet? Mirë, edhe çmimet mirë janë. Mirë janë. Keni ardhur për vit apo keni zgjedhur vetëm këtë vit pushoni? Ja, po çdo vit vina këtë pushon. Si duket në raport me një vit më parë? Në vit më parë ka më pak më ndryshe tash ti. Mirë, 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 jo keq. Vini për vit? Për vit. Si ju duket? Mirë shumë, për çata dhe vim këtu. Po çmimet si janë? Çmimet mira. Po kushtet? Edhe kushtet janë të mira, te ky çuni. Me që ju vini vazhdimisht, krahasuar me një vit më parë, është më mirë apo më keq? Më keq pak se pak ka, jemi mësu me pas, më shumë, po na kemi ardhë dhe jashtë sezonës tash. Po mirë është, në përgjithësi mirë është. Do të vini përsëri besoj në Shqipëri. Qëtë atë më të vite, këtu. Ja se këmë ndërru kur. Kejtë thojnë që tërkuna, ma këtu ma mirë se këtu s'ka. Po pse nuk e ndroni? Durrës është këtu. S'ka. Me Durrës nuk vjen asë gjo. Jem kënaqur. Ju nga vini? Na vim nga shtimja. Në çmimet si janë dhe kushtet? Mirë, ashtu kalujmë, me gjithë se kjo pandemia pak në kasi, jam o mirë, mirë. Prapë se prapë halo mirë i mishë. Është viti parë që vini këtu? Ja, që tri vite vi. E si ju duket? Mirë, shumë, jashtë zakonisht, në presin mirë, faleminderit, jem të kënaqur me gjitha. Referuar shërbimit meteorologjik edhe gjatë të shtunës dhe të dielës, moti do të jetë i kthjellët dhe me temperatura të larta, një mundësi për të shfrytzuar nga pushuesit që preferojnë vijën bregdetare të Durrësit.